Arsyet e shkarkimit nuk u treguan, por Partia Demokratike e Kosovës po pretendon ta di pse u hoq nga detyra shefi njësisë së veçantë të hetimeve në polici, Shemsi Haziri. Në PDK thonë se vendimi u mor nga ekzekutivi për të ndërhyrë në hetimet e kësaj njësie ndaj ambasadorit Martin Berishaj dhe ish kryeshefit të korporatës energjetike Nagib Krasniqi. Është një ndërhyrje politike në hetim nga ana e qeverisë për të mbuluar skandalin e Martin Berishajt dhe për të penguar hetimet e mëtejme për këtë skandal të Martin Berishajt dhe për skandalin korruptiv të Nagib Krasniqit. Në konferencën për media, u tha se me këtë qeveria synon edhe një efekt tjetër. Dekurajoj hetuosit e pavarur brenda policisë të Kosovës. Gruda u pyet edhe për epitetin e tigrit prej letre që krye diplomatia kosovare Donika Gërvala i atribuaj bashkimit evropian. Një dit kësaj qeverie do t'i vije fundi, po na gjithë kemi me vazhdu me jetu këtu, me pasoja se dhe t'i lëmë këta. Dhe ta din qytetarët e Kosovës, Martin Berisha ka më shumë se dy pasaporta. Nuk do t'jetën Kosovë mas të amërën mandatën. Donika Gërvala ka dy pasaporta. Nuk do t'jetë në Kosovë mbas të përfundoj mandat. Deklaratën e tij e cilsoi kërcënim zëvendës ministri i drejtësisë Blerim Sallau, që shkroi duke cituar antarin e PDK-s, se Berisha e Gërvallas do të jetojë në Kosovë kur PDK ta marr mandatin. Këtë Gruda e quajti gënjeshtër publike, duke mohuar se ka thënë një gjë të tillë.